Me që jemi tek skena dhe më dhaja, njëra është duke ardhur ditën e diel, yes, zonja zotrin, kur do të shpërndahen edhe ato që quen MTV Music Awards. E që ndodh në MTV Music Awards, në fakt, është një nga eventet më të rëndësishme muzikore, por neve na bëhet akoma më shumë zemra mal, kur në të tilla evente dhe në të tilla lajme, kemi shqiptar. Oh, shqipe. Po shqiptar. Pra shumë shqiptare në këtë rast. Do të jetë apo jo? Nuk do të jetë? Jo, nuk është eventi futboll, nuk është Top Yard. Është MTV Music Awards. Do jetë në popi? Jo. Jo, s'është. Jemi edhe ne të tre po flasim mbas të kafes, dhe ishte keq. Kush janë? Atëherë, para fare, Rita Ora dhe bashkëshorti i saj, Taika Waititi. Ai është shqiptar. Sa të mirë. Taika Waititi. Jo, jo. Rita Ora është shqiptare. Ai është gjaburr. Nga Kosova është. Taika Waititi. Është Hawaii. E pra, nga emri duket që s'është taj shqiptar. Po gjithsesi. Rita Ora prezanton MTV Music Awards së bashku me bashkëshortin. Ndërkohë, tre shqiptar. Po, është martuar Rita me Rita. Grua mishë thuaj, ka thënë ai. Ku do shkosh pa mua? Është shumë si ai çifti, e qartë, e qartë. E kemi nusën Ritën. Yes, në Hawaii. E kemi nusën në Hawaii. Më mirë. Dhe tre shqiptar të tjera, Dua Lipa, Bebe Rexha dhe Ava Max. Sigurisht janë pjesë e MTV Music Awards, por janë me nominime. Janë kok më kok në të njëjtën kategori. Që është në bashkëpunimin më i mirë. Okej. Okay. Kjo koza shqiptare mund të kapen për flokësh në MTV Music Awards, po them. Unë sa të do kuptimin e mirë të fjalës. Si ato titë, ke parasysh e kap më ndarë nga flokët. Po merret ti, të bukur ke flokët më gjatë. Shpirt merret ti, po lutem. Nëse do të bëj, ja vin tjera ato, do të çosh ta marrësh kur ton që të vish ta marrësh. Anglezët na than kriminal, më falni, hapni sytë dhe veshët dhe shikoni që nuk kemi vetëm kriminal, ne kemi edhe super artist. Kështu që është vërtet, shumë e vërtetë. Po kemi edhe kriminal. Po kriminal ka gjithë botën. Kemi, po pra, po them. Edhe artist ka gjithë botën. Nuk rend, atë po.